Dashamirshej është skeptik se federata e krijuar nga disa parti opozitare është lëvizja e dur politike për bashkimin e opozitës. Ja, me thënë drejtë, nuk kam marrë pjesë. Gjykoj që nuk është kjo rruga. Në emisionin Ekspres të gazetarit Nolian Lole në RTS, Shej thosë se për këtë arsye nuk është bërë pjesë e federatës, ndërsa ka bindjen se shpresa për të djathtën janë elitat e reja në leadership. Në qoftë se këtu jemi gjithmonë midis Bashës, midis Berishës, unë them që kjo s'ka vlerë. Berisha dhe Basha janë në një farë mënyrë përgjegjësit kryesor kësaj situate. Kritikës i edhe sa i takon aksionit opozitar në kuvent, e barazon me bojkotet e mëparshme që sipas tij nuk kanë qenë produktive për opozitën. Jam kundër flakës karrige dhe kundër karrigeve vetë, por unë jam ta thash për të hyrë në parlament. Opozita po përgatitet për nisjen e protestave, por Dashamirshej thosë se nuk ka frymë për mbajtjen e tyre. Kuroj që të jenë pandohë e papara. Edhe shkoj i parë, më rrash parë, si që më shku gjithë jetën. Protest, por unë kam frikë që nuk janë to proteste. Si janë, nuk ka frymë për këto, me thënë drejtë. Shej ka bindjen se normalizimi i jetës parlamentare, angazhimi faktorëve politik në përmirësimin e kodit elektoral dhe garantimi zgjidhjeve të lira duhet të jenë prioritetet aktuale të opozitës.